Në fakt në këtë ekspozit të veçantë, do të thoja, një ekspozit që i ngërthen 10 vite sakrifice dhe punet paloshme të organizatorit, kuratorit Arben Koliqit. Falë ti dhe gjithë përkrasve, sot edhe ne jemi këtu në mesin tuaj për ta parë këtë ekspozit më të veçantë, do të thoja, pasi që i ka bashku grafistët nga gjitha trojet shqipfolse, duke e përfshi Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut, si dhe diasporën, pasi që kemi grafistë mrekullueshëm nga gjitha këto troje që i përmendëm. Edhe ishte një moment i duhur që me këte 10 vjetore dhe si ide mrekullueshme e kuratorit, që në këte edicion të 10 ti bashkoj gjitha këto grafistë që janë më aktive, do të thoja, që merren me këte grafik artistike, e cila fatkeqësisht viteve të fundit shkon në zhdukje. Mirë po falë aktiviteteve të këtilla, disi sidomos për gjeneratat e reja, për grafistët e rinj, është një stimul edhe më i madhi që ato të vazhdojnë edhe më tej të merren me këtë drejtim të artit, me këto teknika të veçanta që i ka kjo degë e artit, pra. Jam shumë falënderues, pasi që jam që nga fillimi si përkras shumë i denj dhe kam qenë si krau i gjatë në disa edicione të kësaj ekspozite të shenjës shqiptare, grafikës, edhe ja kemi dalë, si me thënë. Vitin e kaluar e patëm grafikën bashkore të Maqedonisë Veriut, me thënë, ku sollëm gjitha ato grafistë më aktivet, më të mirët që i ka Maqedonia, mirë po këtë vit disi më tepër do të më pëlqen, pasi që i shohim gjithë bashkë shqiptarët, grafistët, edhe kuptohet ka ndërtohet edhe piktorë edhe skulptorë, mirë po që merren ose që e kanë provu, ose për herë të parë, ose kanë përvojë më të madhe, që merren me grafik, me teknikat e grafikës, kështu që ishte rast i mirë që të gjithë bashkë të takohemi edhe të shohim, të shkëmbejmë në një farë mënyre ato eksperienca nga shkolla të ndryshme nga ku vim, sidomos ka dallime të mëdha kur bëjmë krahasimin me shkollën e grafikës Shkupit, të Prishtinës, Tiranës, apo shkollat e tjera të fakulteteve të arteve nga Italia, nga Firenze. Do të thënë, është një gërshetim i jashtëzakonshëm ku mos miri foli